Se vop të madhë po bëni që tash nuk kam me mendu për buk e për banim. Shprehet Mustafa Ramadani, 77 vjeqari nga Ferizaj, pasi merr lajmin se do të bëhet banor i shtëpisë të moshuarve jetimat e Ballkanit. Ai në jetën e tij ka përjetuar shumë dhimbje, sepse i kanë vdekur 4 fëmijë dhe në fund edhe bashortja. Nëse me him e me dal po, shtatë, ja, që vezruat e në dhe proble. Kom pos para i 20 vjetë dhe thmim, kanë dek për parë edhe mos që mërtojit. Herë në derë, herë në këtë derë, më të kalëzot drejtën se vlavit që 2 vjetë. Kom një penzin në dhe tërë, me që ata jëmë të jetohen. Një jetën të anë, je që po të dhe shkonë, mos pa që bonë, se vojtë me mundë. Isha Allah kanë nuk esha. Si në gjendin dhe me isha Allah kanë kush se për jetë. Aqë mirë se erdhe. Mirë se u gjitha. Qështë e? Mirë. A e mirë? Për zëtë e tu. Qështë e kemë? Mustafa Ramadani. Mirë se erdhe, bëtësus. Mirë se u gjitha. Hajt. Për jetën teme, kërë në fundet që 2 vjetë të knena, nuk di që kam ju ka që. Pse? Me vutje. Me shkame, para 10 djetë dhe më dishtë gruja dhe mo, e vendosa, mos më mështë. E pota, kom pos shpijinë, kete, i kom pos kushtet, po me gru në mërëm thash, smartur e modhe, si smartur, kom jetu vetë. Edhe ju drejtuva, agone thash, agone, a, glotë në thash, se ku ku im jetu në 2 vjetë që atë, nuk e di që se kom borë në smuja, në. Mirë se ke arë. Mirë se ju kom gjithën. Hajde me të kalëzu ku e ki dhomen. Hajde. Falim. Mustafa, në emër tem, në emër krejt aty në që kanë dhonë pare me bo këtë shpi, po të mirë se ke arë. Që kjo në qelësi i dhomës tonë, në qelësin, sot e kemë Musafir, deputetin e kuvendit Kosovës, Mërgim Lushtakin. Për ndryshë është miki i jonë, mirë se kja. Falemderi shumë miki i jam. Unë kam nderin që mi dhomë këtë qelës Hoxhës Mustafë, e ishola e gëzën, edhe kini jetë bërë qeshme e shëndetshme. Ishola me gjithë juve, e falim njerës shumë, zëtë jo shpërbliftë. Amen. Mustaf, që tu e ki një shalk, që tu ki me fjeti, jeni 2 veta në dhomë, është një plak i urt, i mirë, qaj baci se da tash këna me shku poshtë dhe ki mu njoftu me to edhe me krejt kalanda, që ku është bani, që tu? Dhe zëtë mirë, dhe i zgu, që ku është banjo, që tu është dushi, që tu është banjo, krejt i kikri. Mirë se ke ardhë. Mirë se ju këmë gjithë. A dush me zbrit poshtë me nejtë me tjerë tash, apo dush me nejtë dhëmë? Ja, është zhdrybë. Hajde, hajde.